Dumnezeu îmi poa voi. Zotivi Kaso. Faleminderit. Nëse ndërruar avokate preferon ti përgjigjet? Besoj ishte retorike se ishte relacioni KQZ-s kjo pjesë, kështu që. Ai kishte do përgjigje, po. Dakor. Se ja pun përgjigje. Meqë po filluam të flasim kështu si subjekte dhe pa ulën radhën të interesuarve, po besoj do jemi më shkurtun dhe Eridiani ndoshta do jemi më gjatë. Jo, thash zgjidheni radhën sepse nuk është se kanë radhën të caktuar në këtë lloj shqyrtimi administrativ. Shumë shkurt zoti kryetar, lidhur edhe me komentet që u ngritën nga profesorët e Partisë Socialiste. Tani ka një konfuzion, unë se di është i qëllimshëm apo i paqëllimshëm me dispozitave të ligjit 138-2015, ligji i famshëm i dekriminalizimit, dhe ligjit 139-2015, që është ligji për organet e qeverisës vendore. Ndoshta për PS-n është e njëjta gjë, ta shkarkojmë 138-ën me këtë ligj dekriminalizimin, apo ta shkarkojmë 139-ën, pak diferencë bën për PS-n. Por besoj për institucionet, në funksion të një procesi tregut ligjor, duhet bëjë diferencë të madhe. Bëri pyetje kolegu i nderuar, është subjekti i ligjit dekriminalizimit apo jo? Është subjekti i ligjit dekriminalizimit, e sankcionon edhe projekt vendimi që është paraqitur sot për miratim, edhe relacioni përkatës, dhe në qoftë se do të ngushtohej vetëm këtu hetimi administrativ i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, duhet të pyeste komisioneri ose administratës me drejtë ka pyetur, ka pat detyrim për të deklaruar ky subjekt i zgjedhur kryetari bashkisimar, ka patur, ka fshehur gjën formularin e dekriminalizimit? Jo, nuk ka fshehur, nga sa rezulton edhe nga projekt vendimi. Atyre, në çfarë rasti aplikohet neni 10 i ligjit 138.q? Në leximin ton, si që shpegoj me elokuenc dhe avokatja, dhe në këndushimin legislatorit, në ato raste, kur në këtë moment kohor, si që është edhe kryetari zgjedhur i bashkisë i marë, pra që ka një mandat të dhënë nga KQZ-ja, ka një mandat të vlefësuar nga gjykata, ka një mandat që nuk ka mundur do të ushtroj për konforci të organeve të tjera që nuk lidhen me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, por qartësisht me majorancën me kryeministrin e të tjerë. Pra në këtë moment kohor, kjo është ngjashmëri e vetme, momenti kohor, në qoftë se del një fakt që nuk është paraqitur në formularin e dekriminalizimit, pra që të ketë ndodhur para marrjes mandatit, para momentit kandidimit, atëherë ndërhyn Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, thotë 138-a. Në rast kundër, si që ishte hipoteza që ngriti komisioner, pra në qofë se një person i zgjedhur, i cili akoma nuk ka filluar të ushtrojë mandatin, dënohet me vendim të formës prerë, si që është edhe ky rasti që relaton administratët që ndodhë, atëre aplikohet ligji tjetër, që vërtet është afër në kohë dhe në numër, po është krejt i ndryshëm në filozofi, si që është ligji për organet e veçeverisës vendore, i cili në 62 ti, parashikon rastin kur mbaron para kohë mandati që ka marrë kryetari i zgjedhur i bashkisë i marr, pavarësisht se nuk ka mundur ta ushtrojë. Dhe është rasti kur Këshilli i Ministrave, mbasi merr dieni për vendimin e formës prerë, vendos ta shkarkojë të zgjedhurin. Çfarë ndodh në këtë rast? Tani duhet bëj qartësi këtu edhe majoranca dhe Partia Socialiste, cilën e profesor kolegu im i nderuar, lidhur se si duhet ta trajtojnë këtë çështje. Nuk është kjo një patate e nxehtë cilën duan t'ia kalojnë KQZ-së të mos merren. Në këtë rast, majoranca Partisë Socialiste duhet vër fytyrën, nëse do që bazë vendimit të formës prerë ta shkarkoj ose t'i heq mandatin Fred Belerit. Çfarë do të thotë kjo? Që Këshilli i Ministrave Edi Rama duhet marrë përgjegjësinë ta shkarkoj sepse thotë kemi të bëjmë me një person i cili është dënuar me vendimin e formës prerë. Tani këtë gjë majoranca nuk do ta bëjë, sepse nuk do që ta fusi në ato afate kohore dhe ankimore që parashikon ligjin 139-62, pra që mbasi ta shkarkojnë vendimi të bëhet përfundimtar vetëm kur shprehet gjykata kushtetuese etj., pra kanë ngut që të bëjnë zgjedhjet bashkinimar, apo majoranca ka patur në vullnet edhe dëshirë të fshehur që mandatin ose ndërprerjen e mandatit Fred Belerit ditën e djeshme t'ia bënte dhuratë për 60 vjetor kryeministrit Edi Rama, unë këtë nuk e di, nuk e ndaj dot, se nuk i di dëshirat e fshehura të Partisë Socialiste dhe të profesorit Freshit që ka vënë lëvizje këtë gjë. Mbasi ka pasur vërtet për të bërë dhurat Edi Ramës. Por në çdo rast unë vlerësoj që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve duhet ndjekë rrugën ligjore dhe të konstatoj që në këtë rast dhe në këtë hipotezë abstrakte që parashikon ligji dhe sot e kemi konkrete përpara jush, aplikohet neni 62.